Ministri i Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë në bashkëpunim me drejturitë komunale të arsimit tashmë ka filluar dizajnimin e një kontrate model për mësimdhënësit e cila do të shërbej për të gjitha komunat e Kosovës dhe që do tjetë kontrate për hershme, ndërsa ne për detajet të tjera sot në studion e Bonbonit bisedojmë me këshilltarin e Ministrit për Arsim, Zotin Azem Guri. Mirë se vjen takimin tonë, faleminderit që sot keni gjetë kohë me qenë bashkë me ne. Mirë se ju gjetëm, përshëndetje për ju dhe për shiqus të televizionit tuaj. Për balë shumë probleme me cilat po balafaquat në këtë kohë fusha arsimit në Kosovë, dhe thoja, ju keni marë një hap tjetër, synoni që të bëni kontrata të përhershme për më shumë se 23.000 mësimdhënës kosovar. Dua di se pse pikrish ky hap në këtë kohë kur mësimdhënësit po shprehin kërkesat të tjera, pak nësi të tjera? Pavarësisht që çështja e kontratës punës mësimdhënësve ka qenë rregulluar edhe më herët me ligjin fuqi, siç është me ligjin e punës dhe njëkohësisht me ligjin mbi arsimin në komunat e Republikës Kosovës. Kjo çështje nuk është zbatuar në disa komuna. Në disa komuna, kontrata e mësimdhënësve nuk është dhënë, si pas ligjeve që i ceka më herët, edhe ka prodhu probleme, ka kriju vështërsi. Edhe këto vështërsi kanë qenë se në disa komuna, do thotë në disa, nuk do them se krejt komunat, kanë dhënë kontrata nivjeçare që është në kundërshtim me ligjin fuqi. Edhe duke i pa këto probleme të cilat kanë rrjedhë në teren, në bashkëpunim me drejturitë komunale të arsimit dhe në konsultim me ta, sidomos me kryesinë e kolegjiumit të drejtorëve të arsimit, ne kemi themeluar një komision për përgatitjen e një kontrate e cila do të shërben unike për të gjithë mësimdhënësit në Republikën e Kosovës. Dhe çështja e kësaj kontrate pas një pune, do të thotë mes kryesisë kolegjiumit, zyrës ligjore në Ministrinë e Arsimit, është bërë dizajni i kësaj kontrate, e cila kjo kontratë parashef punën e mësimdhënësve pa afat, me përjashtim rastet caktuara ku mësimdhënësit për herë të parë punëshohen, do thotë mund të kenë kontratë nivjeçare, e cila ja kontratë pastaj pas performancës të mirë mund shëndrohet në kontratë të përhershme, ndërsa të gjithë të punësuarit, të cilët janë në sistemin e arsimit parauniversitar dhe i plotësojnë kushtet dhe kriteret e vendit punës, kualifikimit, ato që parashin si pas ligjeve dhe normativit në fuqi, ato duhet të pajisen me kontratë përhershme. Kjo kontratë e cila është dizajnu, ne në fillim të muaj të shkurt, së bashku me drejtoritë komunale të arsimit, do të bëjmë publike edhe do të fillon të implementohet në të gjitha komunat. Kjo njëkohësisht ka qenë një kërkesë e disa drejtorive për shkak vështërsive që ato i kanë kriju në teren dhe shpresojmë se ky problem do të zgjidhet. Ju e përmend se pse pikrisht në këtë kohë, arsyeja se pse në këtë kohë është nga fakti se e përmena se kemi pa telashe, gjithsesi vështërsi të cilat i ka konstatuar inspeksioni i arsimit në teren, ne kemi ardhur në këtë përfundim. Njëkohësisht është edhe një pikë e kontratës kolektive e nënshkruar mes zbashkut edhe Ministrisë së Arsimit, e cila në atë pikë të kontratës kolektive parashef edhe dhënien e kontratës për mësimdhënës pa afat. Dua di në aspektin ligjor si do të jetë kjo e rregulluar, është në harmoni sigurisht me dispozitat ligjet që rregullojnë fushën e arsimit në Kosovë. Pikrisht, kjo kontratë është përgatitur mbi bazën e ligjit të punës, njëkohësisht edhe ligjet mbi arsimin në komunat në Republikën e Kosovës është harmonizuar konform ligjeve dhe ne konsiderojmë që kjo kontratë është e harmonizuar sipas akteve dhe ligjeve në fuqi, të cilat me fillimin e zbatimit në të gjitha komunat konsideroj se nuk do të kenë më vështërsit drejtoritë komunale të arsimit. Me që drejtoritë komunale të arsimit janë punëdhënëse, ata në nënshkruajnë kontratë mes drejtorit komunal të arsimit edhe mësimdhënësit, ne kemi shprehur gatishmëri që t'ju ndihmojmë, t'ju lehtësojmë punën, për arsye se dihet se politikat, legjislacionet edhe strategjit i banë mashti, ndërsa ligjet i miraton parlamenti, por zbatimin duhet ta bëjnë komunat. Për të pasur një lehtësim në zbatimin e këtyre ligjeve dhe strategjive, ne kemi kriju këtë mekanizëm që t'ju ndihmojmë komuna në mënyrë që ato ta kanë më lehtë dhe mos kemi vështërsi gjithsesi, mos prodhohen probleme në teren. Janë më shumë se 23.000 mësimdhënës të angazhuar në sistemin parauniversitar. Dua di, do të ketë për të gjithë kontratat përhershme, do të ketë vlerësime, si do të shkojë gjithë kjo punë? Kush do të meritoj një kontratë përhershme? Ne kemi 23.480 mësimdhënës në arsimin parauniversitar, e ceka dhe më herët, ata që për herë të parë punësohen në vendin e punës, mbi bazën e kritereve konkursit që i parashet si pas normativit të cilën ne kemi në fuqi,
për herë të parë marrin kontratë një vjeçare me mundësi të përtirje sasaj kontratare të përhershme. Mm-hmm. Ata të cilët janë, duhet të shpjegoj edhe këtë para opinionit, gjithsesi para mësimdhënësve, se ata të cilët mësimdhënës janë duke punu, janë në sistem, janë të kualifikum dhe mbajnë orët në bazë të kualifikimit që e kanë, atyre automatikisht ju takon kontrata e punës e përhershme. Pastaj, në kontratën e punës e përhershme, janë të paraparë detyrat dhe përgjegjësit e mësimdhënësit. Se zakonisht, drejtoritë komunale të arsimit kanë pas frikë rreth ndërprerjes kontratës ose rreth mosvazhdimit kontratës. Kjo është e rregulluar me ligjin në fuqi, e cila parashet edhe raste të caktuara se kur mund të ndërpritet kontrata edhe kur nuk mund të vazhdohet. Por sidoqoftë, ky dizajn, ky model i kësaj kontrate do të lehtëson punën edhe të drejtorive komunale të arsimit, nikosisht edhe mësimdhënësit nuk do të jenë në presion se si do ndodhë me çështjen e tyre. Gjithë kjo punë do të bëhet në bashkëpunim me drejtoritë komunale të arsimit të komunave të Kosovës. Dua di se cili do të jetë roli i këtyre komunave, i drejtorive përkatëse. Realisht, roli i drejtorive janë shumë i fuqishme, për arsye se drejtoritë komunale janë punëdhënës. Edhe në shkrimi kontratës bëhet mes drejtorit të drejtorisë komunale të arsimit si punëdhënës, edhe mësimdhënësit në këtë rast si punëmarrës. Ky do të jetë një lehtësim, ata e kanë mirë pritë dhe nikosisht e mirë presin, thashë që është bën bashkëpunim me ta, edhe në takimin e radhë që do të takim së bashku drejtoritë komunale të arsimit, së bashku me ministrin e arsimit, shkencës dhe teknologjisë zotin Arsim Bajrami, do të bëhet publike edhe do të fillojnë të implementohet nga fillimi i shkurt të këtij viti. Thot, kam mbetur shumë pak ditë deri në këtë kohë, sepse tashmë jemi në fund të muajit. Shumë pak, por realisht ne jemi vetë përgatitur për të filluar zbatimin e kësaj kontrate, të cilët e kemi bënë në harmoni tash me ligjet, me legjislacionin në fuqi, konsultim me zyrën ligjore dhe shpresoj se është e dizajnuar mirë edhe nuk do të kemi problem. Nikosisht, në këtë rast nuk do të kenë problem drejtoritë komunale të arsimit për arsye se ata kanë pas vështirësi në raste kur i kanë lëshu kontratat jo të harmonizuar me ligjet në fuqi. Dua të flasim tani edhe për disa çështje të tjera që lidhen me fushën e arsimit, problematikat. Ndalemi fillimisht ajo që është konfirmuar për nesër një grevë një ditore nga mësimdhënësit dhe sindikata. Çfarë mendoni ju? Si do ta komentonit? Ne kemi qenë në kontakte të vazhdueshme me kryesinë e sindikatës. Kontaktet vazhdueshme, kontaktet nuk janë ndërprerë. Nikosisht ne pos si Ministri i Arsimit së bashku me Sindikatën e Bashkuar të Arsimit të Shkencës të Kosovës, kemi qenë kontaktet vazhdueshme me qeverinë e Kosovës. Ne javën e kaluar kishim një takim edhe në qeverinë e Kosovës. Në këtë takim përbashkët është kërku, nikosisht edhe sot është kërku nga Ministri i Arsimit zoti Bajrami që nga së bashku, nga mësimdhënës të kemi mirë kuptim. Të kemi mirë kuptim, nikosisht ne apelojmë që procesi edukativ arsimor mos të ndërpritet. Për arsye se ajo kontratë kolektive që është nënshkruar mes zbashkut edhe Ministrisë së Arsimit, ne konsiderojmë se jemi në përmbushje të pikave të asaj kontrate, që një ndër ato është edhe kontrata e mësimdhënësve, ndërsa ka mbetë si pikë që ne jemi duke negociuar me qeverinë dhe jemi të bashkëpunuar çështja e sigurimit të shujtës ditore. Prandaj apeli përbashkë ka qenë në këtë takim përbashkë që të ketë mirë kuptim, krijojnë hapësirë që ne të përmbushme këtë kontratë në tërsi, nikosisht të apelojmë tek antarësia e zbashku, tek mësimdhënës që procesi edukativ arsimor mos të ndërpritet. Megjithatë, duket se ka mos pajtim edhe brenda mësimdhënësve, gjithçka është ndarë në dy sindikata, disa janë pro grevës, disa të tjerë. Jo, çfarë mendoni ju se po ndodhë në këtë drejtim? Me çka ka shumë pak nësi? Ministria Arsimit është hartuese dhe kalendarit shkollor. Prandaj edhe kalendari shkollor parashë edhe ditë e mësimit, nikosisht edhe ditë e punës. Me që nesër është ditë mësimi, ne thirrmin atë në zbatim të kalendarit të Ministrisë Arsimit, nikosisht kërkojmë që ajo të zbatohet, edhe me që ne jemi partner në nënshkrues me zbashkut edhe Ministrisë Arsimit, ne kemi apeluar te sindikata të zbashku konkretisht për mirë kuptim në mënyrë që procesi edukativ arsimor mos të ndërpritet. Dhe që kjo formë do shashe dëmshme për nxënësit në veçanti. Po ta çdo kjo formë shprehjes pak nësive. Çdo humbje e orëve është humbje dhe në një farë formë është humbje e orëve. Prandaj edhe ne duke u thirrë në kalendarin të cilën ne jemi hartuar si Ministri i Arsimit, kërkojmë që ajo të zbatohet me përpikri,
edhe bëjmë këtë apel. Kur parashikon mash mund të përmbushen kërkesat që i kanë mosimdhënësit aktualisht? Ne nga zbashku kemi kërku afate, mirë kuptim, jo afate kohore, pa afate në përmbushin në këtyre pikat, se nga pikat ne konsiderojmë që është ke fundit, se janë në zbatim edhe çështja e sigurimit të transportit, që një takim përbashkët mes Ministrit të Arsimit, Zotit Bajrami dhe kryetarëve të komunave, kanë shpreh gatishmëri që ta marrin këtë pikë për ta përmbushur. Ne konsiderojmë që tash jemi në pikën e fundit, veç tash edhe kontrata e mësimdhënësve është si pikë e kontratës kolektive që po e konsiderojmë si të përmbushur, mbetet pika e vetme e cila ka të bëjë me sigurimin e shujtës ditore, gjithsesi ushqimit në vlerë prej 2 euro për 185 ditë punës që i ka mësimdhënësi. Ne negociata dhe në koordinim me qeverinë e Kosovës i kemi bërë të gjitha përgatitjet edhe kemi kërkuar nga ato që të mirë kuptohemi të na krijojnë hapësinë për përmbushjen e pikës së vetme të kontratës kolektive. Një çështje po ashtu shqetësuese që po diskutohet është braktisja e shkollimit për arsye të migrimit ilegal jashtë vendit. Veçanti po përmendet komuna e Gjilanit, ku numri nxënësve që tashmë e kanë braktisur shkollimin për këtë çështje është kogja e madhë. Me që fenomeni i braktisjes është trajtu nga Ministri i Arsimit edhe si objektiv kryesor Ministri i Arsimit në planin e punës për vitin 2015, ka dhe gjithë përfshirjen. Por sidoqoftë shifrat nuk janë alarmante, pavarësisht se do thotë numri. Por shkak ka edhe një element i rëndësishëm që ju keni përmendur, çështja e uljes së natalitetit. Ash numri në rani, por du të kësoj se këtë vit që jemi 2014-2015, ne kemi një rani të numri nëzënzve, por du të cek se afer 13.000 nëzënz i kemi ma pak se nuk janë klasë të 13. Por du të nalëm të kjo fenomeni i migrimit të nëzënzve, nuk mund të aqumë në braktisje, por migrim. Ne jemi mobilizu si Ministri i Arsimit edhe kemi kërku nga drejtorit komunale të kemi shifrat të sakta rrëth migrimit, jo braktisjes, pra shqyës ato kanë migru edhe uroj që ato të kthehen edhe të kthehen në bankat shkollore. Si pas statistikav që i disponon Ministri i Arsimit, në përfundim të gjysmëtorit të parë, në përfundim të dhjetorit, gjysmëtorit të parë që saksisht ka përfundu me 19 dhjetor, ne kemi një shifër për 1.306 nëzënzve të cilët e kanë braktisë në nivel vendi, që normalisht i prinë komuna e Gjilanit, që si pas disa dhona ka lënat qifrën 300, pas ta i vinë komuna tjera, si që është Gjakova, Ferizaj, për numri përgjithshëm është 1.306. Që kam braktisë shkollimin, për që është jemi migrimi? Nuk mund quhet braktisje, për thjesht ato kanë migru. Në momentin që ato nxënës nuk kthehen dhe në përfundim të vitit shkollor, ne urojmë që të kthehen, kur do që të kthehen i kanë dyrë të hapra në shkollë, të të pranohen në shkollë, por nëse ato deri në fund të vitit nuk kthehen, atëherë mund të konsiderohen braktis. Për momentin, Ministria e Arsimit i konsideron si të migruar. Nuk e dim asë nëse ka kanë shku ato, për kryesore në bankat shkollore nuk janë. Pavarësisht që Ministria e Arsimit ka kriju lehtësira, sigurimin e teksteve shkollore, pajisjen e shkolla me bërë shkollat majorse, po du të theksoj këtu e një element se si pas dhona që ne disponojmë, numri maj madh i nxënësve është kryesisht klasës 5 edhe klasës 6. Dhe më thonë prin numri nxënësve në nivel vendi që janë klasën e 5 edhe 6 që kanë migru me familjet e tyre kuptohet. Sot i guri po ju falenderoj shumë që gjetët kohë me qenë sot me sa fjerë të emisionit Bon Bon. Falenderoj për juve për ftesën.